Mu ka akumulu. Sepse unë nuk mund t'ja bëj atë pyetje, sepse nuk është në interesin tim. Mund t'ja bëj të njëjtën pyetje Klodi Londrimit? Po, edhe i kom thonë, edhe i kom thonë e kisha prit shumë, shumë natyrshëm nëse ma kishe bo qit pyetje. Sikur ta ka pyetje. Po ja pyetjen e unë. Po mu nuk më duket arsyeshme se unë... Që ta dim, sepse po, jo, po qoftë se diçka është këtu, jo, duhet të flasim. O, Dimi, më fal. Lema, di qysh është puna. O, jo, bre. Na 2 muaj kemi pas një raport, jemi kanë afër, kemi fol për çdo gjë. Kur them çdo gjë, do të thonë që kemi fol edhe për çështjen e orientimit. Po. Me pas ken diçka, Po, ta garantoj, unë nuk kam problem me pranu. Unë e kuptoj, e kuptoj. A kupton? E kuptoj. Fakti që mas 2 muajsh vjen e ma ban këtë pyetje, mu më ka lanë me mendu shumë se problem. nuk e kuptoj cili ka qenë qëllimi, sepse për një gjë të cilën ti e din shumë mirë përgjigjen, Po këtë ka qef. mas 2 muajve, Po të ka e ma ban qef, o vlla. Të ka qef si O, të Klodi, Klodi, Klodi. Okej. Jo, Ti edhe pas 2 muajve kem. Veç pak, veç pak, veç pak, veç Jo, pak, se Livi tha diçka që në fakt Për çto, as nuk e thot. Ka, e kam qef Klodin, tha, po s'po din çfarë aspekti. Po atë ma na thuni ju ne se O, nuk ka jo, problem. Olta, prapë por po duhet qëndroj- të flisni sepse Olta, prapë po është një qëndroj- publik aq e madhe, multikultur, se duhet të thoni të vërtetën dhe të mbroni atë që jeni. O Limi, Vlla, unë e veç kam një moment. thonë.